Në atë kohë, ma shumë ka pas armatim e municion nëpër oda se në kazerma të ushtrisë. As 4 milion euro nuk i kanë dhonë qeveria e atëhershme për armatim e për municion. As 4 milion euro. Në mandatin tonë, mbi 430 milion euro. Në atë qeverinë para neve, në atë ish qeveri, ma shumë ka pas armatim e municion policia e Kosovës se sa ushtria e Kosovës. Bile, a dini çfarë? Në atë kohë, ma shumë ka pas armatim e municion nëpër oda se në kazerma të ushtrisë.